Surja Merjem, 98 të a jetë. Me emrin e Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Kef, ha, je, ajin, sad. Kjo është rëfimi për më shiren e Zotit të ndaj robit ti, Zekerijas. Kur aji e thiri Zotin e vetë me lutje të fshet, duke thënë, o oh, Zotim, eshtrat tashmë më janë të pësuarë. Koka më ndryqan nga thinja dhe As njëherë nuk kam betur i shgënyër Nga lutja ime për ty O, zotim Unë u friksojmë sjeljeve të afer me vetëmi Pas meje. Dërsa bashkëshorta ime është Beroni Andaj më dhuron nga ona jote Një pasardës Që të më trashëgoj mua dhe familin e Jakubit O, zotim Bëjatë të pëlqyeshme. O, zekeria Ne po të japim lajmin e mirë për një djalë që do të, të quhet Yahya. As kujt nuk ja kemi dhënë këtë emër më parë. Ai tha: "O oh, Zotim, si mund të kem un djalë kur bashkëshortja ime është Beron dhe un kam arritur pleqërinë e thellë?" I tha: "Ashtu ka thënë Zoti yt. Kjo për mua është e lehtë. Un të kam krijuar edhe ty më parë, ndërkohë që nuk ekzistoje." Zekeria tha: "O oh, Zotim, më jep ndonjë shenjë, shenj. A i tha, shenja jo të do të jetë se nuk do të mund të flasësh me njerëzit për tri net, ndonë se do të jesh i shëndosh. A i dolin nga falturja para popullitëve dhe u bëri me shenja tyre të lafdëronin Allahun në mëngjes dhe në mbrëmje. Pas i lindi djali, i u tha, o jahja, roke fort librin të vratin, dhe ne, kurende ishim fëmi, i dham menquri butësi prej nesh dhe delirësi. A i është e besimtari për dhe i sjadëshëm dhe i prinderve të vetë. Nuk ishte i ashë për dhe i pa dëgjueshëm. Pa gja qoftë në bjatë ditën kur ka lindur, ditën kur të vdes, dhe në ditën kur do të rinjallet. Dhe të rego Muhammed në liber për merjemen, kur u tërhoq nga familia e saj në një vend në lindje. Duke fshehur vetën nga ata, ne i dërguam shpirtin tonë, e cili ju para saj si një njeri i plot. Ajo i tha, unë kërkoj që të më mbroj i gjithë më shirëshmi prej teje, nëse i frikso është Allahët. i tha, në të vërdet, unë jam vetëm një i dërguar i Zotit tëndë, që të të dhoroj ty një djalë të pastrët. Ajo jo tha, si mund të kem mund djalë, kur as një mashkull nuk më ka prej kore, nuk jam as e pacip. I Ju përgjith, kështu është, Zotit ka thënë, Kjo për mua është e lehtë. Ne do ta bëjmë atë shenjë për njerëzit e mëshirë nga ana jonë. Dhe kjo është punë e kryer. Ajo mbeti me barr e u me të në një vend të largët. Dhe mbjet e lindjes se detyruan atë që të shkonte te trungu i një hurme. Ajo tha: "Ah, sikur të kisha vdekur para kësaj dhe të isha harruar krejt." Një zë e thirrë nga poshtë. Mos u pikëllë, se Zotë i të ka bërë një burim ujë po shti. Shkundet trungon e palmës që të bije në bity hurmat të freskta. Ha, bi dhe që të sohu. Në së varen do një njeri i thuaj, unë jam betuar në të gjithë më shishmi nëse do të agjeroj, prandaj sot nuk do të flas me asë Dhe u këthyët e popullive të duke mbajtur fëmijen. Ata i thanë, o meri e me, Ke bërë diçka të turpshme. O motra e Harunit, baba i yt nuk ka qenë njeri i keq. As nëna jote nuk ka qenë grua e shturur. Ajo bëri me shenjë nga i biri. Ata thanë, si ti flasim në fëmijës që është në djep, a i, i në djep, tha, unë jam më robja Allahot, a më ka dhenë librin, unë gjilin, dhe më ka bërë profet, dhe më ka bërë të bekuar, kudo që të jemë, A i më ka porositur që të falem e të jabë zekat sa të jam gjallë, dhe që të jemi mirë ndaj në nësime dhe nuk më ka bërë të ashë për dhe të patë Le të jetë pacha e shpëtimin bimua në ditën që kam lindur, në ditën që do të vdes dhe në ditën që do të rinjallë. Kjo është isaj i bini me njemes. Kjo është fjala e vërtet për të cilin ata dyshojnë dhe diskutojnë. Allahu nuk kam betur të marrë dikë për birë, qoftë i lavdëruar a Kur vendosë diçka, a i vetëm dhëtë për të bëhu dhe ajo bëhet. Isa i tha, vërtet, Allahu është zoti im dhe zoti juaj, andaj adhuroni vetë të matë, kjo është u dhe e drejtë. E, me gjithat, sekret u përqa në lidhje me atë. Mjera ta që nuk besojnë për takimin e një ditët të madhe e sa mirë do të dëgjojnë e do të shojnë atë ditë kur do të vinë të ni. Por sot këtë bërësit janë në humbje të qartë. Paralaj ata o Muhammed për ditën e piklimit. Kur do të japin logari, ndonë se tani ata janë të shkujdesur dhe nuk besojnë. Vërtet, jemi ne që të tokën dhe gjithë që gjendet në të dhe ata të ne do të kthehen. Tregonë liber për Ibrahimin. A i është e së vërtetës dhe profetë. A i dha të atit, o baba im, përsa adhuron atë që as nuk dëgjon, as nuk she, e as që mund të të sjellë ndo një dobi. O baba im, mua më ka ardhur prej dituris, qëfar së të ka ardhur ty. Andaj, ndish më mua dhe unë do të uzojnë në rrugën e drejtë. O baba im, mos djalin, më zadhuro djallin, sepse a janë shë gjithmoni pabindur në të gjithë më shirëshmit. O baba im, Unë kam frikë se mos të vjenë do një dënim nga i gjithë më shishme e i kështu të bësh i afërm i djalit. A ju përgjithë. O, Ibrahim, si guzan ti hedhësh poshtë zotat i, shposht, i Nëse nuk e dorë, unë do të mbysë me gurë. Anda i lërgohu prej meje për një kohë të gjatë. Ibrahim i tha, shpëtimi i qoftë në bity, do t'i lutëm zotit tim që të të falë. Me të vërtet, ajo është i mirë me mua po largohem nga ju dhe nga gjithë shka që ju adhuroni në vend të Allahot. Do t'i ludhem zotit tim, sepse jam i sigur se nuk do të jem fatkeq me lutjet që ja bëj zotit tim. Dhe kur u larguan nga ta dhe nga idhuj që i adhuroni në vend të Allahot, në idhruam ati ishakun dhe Jakubin, dhe që të dy i bëm profet. Një udhuruam atyre më shiren ton dhe bëm që ata të lavdërohen e të përmendën me nderë, tregon në liber edhe për musajnë, një mend, a ishte i përzjedhur, ishte i dërguar dhe profet. Ne e thinum atën nga anaj djatë dhe malit tur, duke afruar në një biset të fshet. Dhe nga mëshira jon, i dhuruam të vëllan Harunin si profet. Tregon në liber për Ismailin, vërtet, a ishte i sinqert në premtimet e veta, ishte i dërguar dhe profet. A i e urderon të popullin e vetë që të falte namazin e të jep të zekatin dhe i është i mirë pritur të zoti i vetë. Tregon e liber për Idrisin, a i është i njeri së vërtetës dhe profet. Ne ngritëm atën në vend të lartë. Këta janë ata të cilët Allahu i begatoj me hirin e ti. Nga profetët pas ardhës të ademit, të atyre që ne i mbartëm me nuhun, nga pasarësit e Ibrahimi dhe të Israelit, dhe nga ta që ne u zuam dhe i zodhëm. Kur ju lezoj ishin e të gjithë shirëshmit, binin duke bërë sejtë dhe, dhe qanin. Pas atyre erdhen brezni që e braktisen falin e namazit dhe ndoqen e pshet e veta. Ata do të pësojnë dënimin e madhë. Përveç atyre që pëndohen, që besojnë dhe bëjnë punë të mira, këta do të hynë në gjenet dhe nuk do të bëhet kur farë pa drejtësie. Në kopshtet e adnit, që i gjithë më shishmi, u ka premtua robërve të vetë, edhe pse ende nuk e kanë parë. Me të vërtit, premtimi ti është i sigurt. Aty nuk do të të gjojnë në lomotitje, por vetë të mfjalë për shëndetje je për pace dhe do të ushqehe në mëngjes dhe në mbrëmje. Ky është gjenetit që ne u a japim në trashëgjim robërve tanë të përkushtuarë. Gjebrail i tha, Ne, engjit, zbresim vetë me urdrin e Zotit tëndë. ati i bërket gjithë shka që është paranesh, gjithë shka që është pasnesh, dhe gjithë shka që është në mes, dhe Zotit nuk harran kur. A i është Zotit qejve, i tokës dhe i gjithë shkaje që është midis tyre. Prandaj, ndaj, vetë të adhuroje dhe bëhu i qëndrushëm në adhurimin ndaj ti. e njeti ndokën që ka emrin e ti, njeri u thot. Val, pasi të vdes, a du të një njallën për sëri? A nuk e mba në me njeri u se ne kemi kryuar atë kur ende nuk ishte asgjë? Për zotin të ndë, ne do t'i të bojmë ata dhe djajt, pas taj do t'i sielim ata të gjënzua rrëdhë gjëhnemit. Pas taj do të ndajmë për i gjdo grupi atë që ka qenë më kokëfortë ndaj të gjithë më shirëshmit. Ne pasaj e dimë së mjë njëse kush prej tyre ka merituar të digjet në të. Dhe nuk ka asë një prej është që të mos arri të kaj, pra gjahnemi. Kjo është vendosur prej razin nga zoti ytë. Pastaj, do t'i shpëtojmë ata që kanë qenë besimtarë dhe do t'i lëmë keqë si të gjunjo në të. Kuru lezojnë vargjet tona të qarta, jo besimtar të thonë atyre që kanë besuar. Cili grup ka pozit më të mirë dhe rreth më të mirë? Por sa e sa brezni që kanë qenë më të begachëm dhe më të pashëm, një gjim i shkatruar par atyre. Thua jo Muhammed, atyre që janë të humbor, i gjithë më shqeshmi u dhën tjetë. Në mënyrë që kur të shojin atë që u është premtuar, ose dënimin në këtë jetë, ose orën e kiametit, atëherë ta marrin verë se kush ka pozit më të keqe dhe rrëth më të doptë. Allahu ashtë të nëzimin atyre që janë në rrug të drejt. Dhe pra të mira që mbesin, janë të shpërblujera, më mirë të zotë jëtë dhe kanë përfundim më të mirë. Val, a i ke para të që nuk beson në shenje tona dhe thot, mua do të më jepët pra në ditën e kametit, edhe pasuria, edhe fëmijet. A mos ndoshta a i e ditë të pat dukshmen, apo ka marë në do premtim nga i gjithë më shirëshmi? Kurësësi, Ne do të shënojmë atë që flet dhe do t'ja zgjasim vuajtjen. Ne do t'ja marrim ati gjithë shka për të cilat flet e aj, te ne do të vi i vetëm. Ta kanë marë Zota në vend të Allahot, për ti pasur në ndimës. Por jo, ata do të mohojnë adhurimin e tyre dhe do të bëhen armiqt e tyre. A nuk e shese ne i kemi dërguar djajtë të mohuesit për ti ushtur ata me forcë? Andaj, Mos kërko shkatrimin e tyre të shpejt se, me të vërtet, ne u anumrojmë ditët e caktuara. Ditën kur ti të bojmë besimtare të i gjithmë shirshmi si tëftuar, e do t'i shtymë të lich në gjahenem si tuf e etur. As kush nuk do të mund të ndërhy, përveç ati që ka marrë leje dhe premtimin e të gjithmë shirshmit. Ata thonë, i gjithmë shirshmi ka një birë. Këni dhënë diçka vërtetet mershme, qëjtë gati sa nuk coptohen për i kësaj. Toga gati sa së qahët e malet sa së rëzohen të thërmuar, nga që ata i veshin një birë të gjithë më shirëshmit. Kur nuk i shkon madhërisë të gjithë më shirëshmit të ketë një birë. Ska kryes që gjendet në qej dhe në tokë e që të mos vi si robë para të gjithë më shirëshmit. Sigurisht që aje një mirë që se cilin për tyre dhe i ka numruar të gjithë saktësishtë. Gjdo njeri prej tyre në ditën e kiametit, do të dalë file i vetëm para ti. Në të vërtit, atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i gjithë më shirëshmi do të dhuroj dashuri. Ne i kemi bërë atë, kur anin të letë, në gjuhën tënde, vetëm që në përmjet ti, ti do japë është lajmin e mirë besimtarëve të devotëshëm dhe të paralajmërosh njerëzit kokëfort në mos besimin e tyre. Sa e sa brezni kemi shkatruar ne para tyre, Val, apo shenë të njërin për tyre dhe, apo do gjonë për shpëritjen më të vogël të tyre? Vëllë të tyre?